shka, konkretisht, këtu e nisi. Në Shqipëri ka të gjitha punët që ka Gjermania. Aurora, të gjitha punët që ka Anglia. 20.000 vende pune të lira të pazëna. Nuk janë punë për profesor. Nuk janë punë për profesor, kuptohet? Janë punë. Dhe di si është puna? Sepse ne jemi falur një gjë. Punësi varfëri. Janë vende punë, ata janë pak zgjuar. Janë vende punë pra. Është punë varfëri. Për ta përfunduar gjika atje. Nga një punë. Për ta përfunduar gjika atje fjalën Ndori. Në nëse këtu janë pak ngaqur nga një punë, e cila me drejt u tha, aspirohet për një pak shumë të mirë. Kur vënë në vendet e tjera, pjesa dërmuese e këtyre aspirantëve përfundon në një rrog bazike dhe në një punë. Po, pikërisht. Përfundon në një punë të dorës së dytë apo dorës së fundit. Dhe janë kahil. Dhe ne jemi koshient për të dhe duhet pohojmë disa gjëra, sepse kështu për të ledatuar njëri tjetër nuk jemi. Janë ka hilë të mbledhin ullit domatet, specat e italianve, të grekve, apo këtë dihu se qfarë, dhe kur vinë këtu e lënë tokën e tyre të papunuar. E kam thënë dhe jërë tjetër. Dhe e di kush është arsye. Një nga arsye të është se, po e le tokën e papunuar, gjopën e ke vetëm 3.000 lekë vjetra në vitë. E këtër, 3.000 lek vjetra, ne dollëm tani 3.500 dhe arqojmë vetëm për kafe gjithë sa jemi këtu. Dhe kjo është fatkesia jonë. Një, dhe armiku në muni, i shalla në të gjonë një nga ata që menë me këtë punë, armiku në muni, i saj është ajo që quhet përkraje sociale, apo ndima sociale, duke di se këto terminologjit janë, e cila është ndime ekonomike, e cila është vrastare për dëshirën për punë. Është vrastare. A që vogër sa ndima ekonomike në Shqipëri, nuk është e i bëndë mbe njërëzit. Sepse ti e gjykon me mëndjen dënde. Unë e kam s'ke mëndime. Apsir publicitare? Me shumë sukses vëndet e tjera të rajonit, duat më lejosh, kur të vi koha, që të ta shpjegoj, sepse ne nuk mundet shpjegoj.